qytetarët. Çfarë mund të pres një qytetar, një nesër, kur ti shkon i prezenton programin, kur ti deri dje ke akuzuar me akuzat më të rënda një kolegun tënd, dhe sot jenë krahët atij kolegu duke qeshur dhe duke folur. Qa mund të presësh nga njërës të tjilë? Po shiko, janë mësuar njërësit me këto kalimet jo, amoralet politikës. Jo. Unë me dojë... Janë mësuar në këto 30 vjetë kemi parë nga... Qudira nga më ndryshme. Pa diskutim që po, por nuk duhet hecim më me këto. Edhe qëditërisht janë testuar pikërisht ata që kanë thënë kurën e kurës e kurës. Ata kanë qënë në përkoalicion, ata e zgjedhur zëvëndësa, kryeministra, etjere, etjere, etjere. Shiko, unë mendoj që kjo loj politike, kësaj loj të bërë politik, duhet i vi fundi. Pastaj, le t'ja lëm kohës. Mirë, do dhe një koment për zotin Meta, partia e Lirisë është një moment vështirë, në fakt, duket se ka një ndarje shumë të madhe aty brënda. Zotin Meta ka bërë një dalje publike të këpëvziu, të këpinioni dhe... Nuk e di, një opinion për të. Unë, me thënë të drejtën, nuk doja, sigurisht janë, është një partije cila ka qënë pjesë aleancës sonë 2021-shin, dhe pa diskutim që askën nuk doja të shikoja në pozitat tila, por unë nuk kam mas një komend, sepse thash që PSPAKU është një strukturë të ke cila personalisht kam besim, po edhe si përfajsuse, si nënkryetare Partisë Demokratike, si pjesë e Partisë Demokratike, unë besoj që është një nga strukturat që do të sjellë drejtësi të pavarur dhe më në fund të drejtë në Shqipëri. Kështu që askush nuk ka tagrin të hedhë akuza kundrejt zotit Dumani dhe askush nuk ka tagrin të akuzoj një strukturë e cila mbështetet së pari nga ndërkombëtarët e dyta, sepse po bën një punë të ke cila shqiptarët kanë besim, të ke cila ky vend nëse do të bëhet në njëherë, Mirela, do të bëhet vetëm nga drejtësia e pavarur, sepse nga kjo kemi vuajtur për 33 vite. Dhe pikërisht kjo është arsye pse unë, pse të gjithë ne kemi besim. Dhe të anatemosh një institucion kaq të rëndësishëm, besoj që nuk është mirë as për ata që e bëjnë, por as për atë institucion, nuk është normale që ta anatemohet kur ai po bën një punë vërtet të mirë, po të vështirë. Një qartë, me gjitha të ish presidenti vëndit, ish kryetari kuvendit, ish kryeministri vëndit, ish minister i jashtëm një periud, ko ish të vëndës minister në qeverin nano, krau i djati Berishës një periud, ko e pra ka një historim, brapa, zoti Meta. Mendoni që e gjithë kjo është një skem tjetër e ti për të qënë i jashtë vëndëndjes së plotë të spakut, apo vërtet është në këtë gjendje personalisht zoti Meta dhe çfarë ai përfaqëson? Unë nuk mendoj që zoti Meta ka një problem personal, por mendoj që këtë nuk dua ta paragjykoj, as nuk dua ta gjykoj, por mendoj që sjellja e tij kundrejt një strukture të tillë nuk ishte normale dhe nuk më zhdukur normale. Megjithatë, është e drejta e tij, është e drejta e secilit në këtë vend të mendoj lirshëm, të reagoj lirshëm, dherë në momentin që nuk shkelet aty ku nuk duhet shkelet. Me gjitha të nuk mund të komentoj sinqerisht. Porta e ti politike, në basë këse traume që po kalon, me ndoni që do tjetë në zgjedhje të pak në parametrat që ishte, apo po shkon drejt zhdukjes? Jo, këtë s'mund të them, se s'mund të parashikojnë që po shkon drejt zhdukjes, apo do tjetë e tjilë, sepse nuk kemi akoma... Apo s'pësaj drejt një kurje. Shiko, Mirela, nuk kemi akoma një vendim, dhe nuk kemi akoma asnjë reagim nga askush. Thjesht, kemi një reagim të zotit Meta kundrejt strukturës e spakut. Por... Edhe kundrejt ish bashkëpunëtorëve të tij, fleta e mra njerës që më kanë traktuar... Por sigurisht nuk është normale... Njerës që do t'i eqë, do t'i spastroj, ka ndryshuar me sa di gjithë strukturën e partijës. Sigurisht nuk është normale për një personajë cili ka mbajtur kaq shumë pozicione, ka patur një profil të lartë politik, ta shikosh një performancë të tjilë. Me gjitha të, thash... është në të drejton e ti, pastaj për të nëse partia e Lirisë do të zhduket apo do të ringrihet, kjo nuk më takon mua ta gjykoj.